Mirë shikues të ABC News, jemi rikthyer në studion e lajmeve, në vijim do ndalemi tek zhvillimet në Kosovë, atje situata paraqitet tejet e nxehtë dhe jo vetëm për shkak të situatës të COVID-19, por më tepër prej situatës politike atje që pas shkarkimit nga kuvendit të kryeministrit Albin Kurti, nga një anë kemi LDK-n me aleatët e saj, e cila ka propozuar emrin e Abdullah Hotit për kryeministër, por në dy ditët e fundit duke se vëmendja në Kosovë është përqendruar tek një tjetër zhvillim, tek një tjetër debat që mesa duket e ka nxehur edhe më tej situatën në Kosovë. Bëhet fjalë për këshilltarin politik kryeministrit në detyr Albin Kurti, i cili gjatë një interviste televizive ka thënë se elementet saktuar të UÇK-s kanë vrarë me mira civil serb, e kjo duket se ka marrë mjaft vëmendje nësa i përket zhvillimeve politike në Kosovë. E për të folur për këto dhe shumë të tjera, në këto momente ne do kemi një komunikim, një bisedë drejt për drejt me analistin Arment Muja. Zoti Muja, të përshëndes. Përshëndetje Fabiola. Atëherë, do të nisja më një herë me zhvillimin e fundit në Kosovë, me deklaratën e këshilltarit politik Shkëlzen Gashi, duke se ka shkaktuar mjaft tension në Kosovë. Pse ky debat ka qenë nxehtë në Kosovë, në kohën që jemi edhe përballë një pandemie? Pyetje me vend, faktikisht ne ishte pashë po bëhet një debat i tillë, po me qenë se deklaratat e zotit Gashi ishin të mëhershme, nga vite 2019 deri në 2015, atëherë është interesant kuptohet se cilë është momenti, sepse si duket Kosova është duke u ballafaquar me gjitha sfidat e mundshme, dhe unë nuk e besoj që në kohë pandemie ne duhet të gjejmë ato gjëra që neve na ndajmë, mirë po në qasja ime ka qenë që ne duhet të fokusohemi aty ku ne mund përbashkohemi, sepse në bazë të vështrimeve ndërkombëtare kriza mbi pandeminë do të jetë jashtëzakonisht e vështirë, edhe kjo do të pasohet nga kriza ekonomike e sociale kështu me radhë. Mirë po Kosova ka është një skenë interesante politike, duket sikur të gjithë kundërshtarët e qeverisë së tyre janë bërë bashkë, do thotë që të përbatin me çdo kurrë që është e mundshme, çfarë do kredibiliteti që mund të ketë qenë pas kjo qeveri. Mirë po, sa i përket deklaratës së zotit Gashi, unë mendoj që zoti Gashi nuk do duhet të përfshihet në një diskutim të tillë në këtë kohë, për arsye që i ceka në lidhje me përmbajtjen e tina, ishin dy pjesë tek deklarata e zotit Gashit. Ishte një pjesë me cilën unë pajtohem, po dhe një pjesë cilën nuk pajtohem. Do të thotë e para është e vërtetë që Kosova duhet të hartë të gjitha etnitet dhe drejta njerëzit. E dyta është po është e vërtetë që ka pas rasje të civilve edhe nga komuniteti sërb. Mirë po unë ende jam në më dyshe mbi përgjegjësinë. Do të ne ende nuk dim se kush është saktësisht përgjegjës për këtë rasje. E dyta është tek UÇK-ja. Unë e mendoj që UÇK-ja ka qenë nga projektet të mëdha të shërimtarë të Kosovë dhe kjo nuk do duhej hap, sepse Kosova dhe ashtu është e sfiduar nga gjitha anët, sidomos nga Serbia. Kurse ajo që unë asesi nuk pajdohëm është një raportin e Dick Martin. Por Dick Martin duke të unë mendoj që ishte si pjesë tyre asaj përpjekjes dhe të që ta parazojnë monstruizitetin e krimeve me sësin e tyre. Së një përpjekje e doktë në mendoj, dhe për këtë arsye, çka unë mendoj në Australi është ne duhet të fokusohemi të bëjmë një pjesë të caktuar atë diskutimin nga zoti Gashi, ne duhet megjithatë të inkorporojmë në diskursin tonë, sepse është e rëndësishme që zoti trajtojë të gjitha krimet që mund të jetë bërë në Kosovë, pa paraqitur pa ndonjë vetë. Zoti Muja, rikthehemi pak tek qeveria e kryeministrit Kurti. Pse u rrëzua sipas jush? Faktikisht për të kuptuar pse u rrëzua, është shumë e rëndësishme që të vështrohet pak dhe koha, sepse kishte vështirësi që të krijohet një qeveri e tillë. Unë mendoj që në rrëzimin e qeverisë Kurti ka qenë një martesë interesi ndërmjet rendit të vjetër, që është gjitha partitë që kanë qeverisë sër Kosovë në 20 vitet e kaluara, dhe një element tjetër është shpejtësia e arritjes së një marrëveshje të cilën është duke shtyr emisari Grenell. Unë nuk them të thotë që qeveria është rrëzuar nga Grenell, mirë por mendoj që shpejtësia që Grenell të arrini marrëveshje që ka implikime territoriale, unë mendoj që ka qenë një nga kontribuesit kryesor.
Natyrisht, pastaj kishte në Kosovë dhe një rreshtim të qytetshëm, në momentin kur për të arzuar që për kurti qytetërisht të mbash gjitha partit politikë në Kosovë, pa pas të një pikëpamje të qartë se çfarë po kundërshtohet. Ajo që unë e fuqishmërisht besoj, është në Kosovë ekziston vetëm dy betejë, është një betejë me Kosovën e Serbisë, edhe ishte një betejë me zotit Kurti dhe zotit Vučić. Pastaj rreshtimi se kush u rreshtu qysh, ishte interesant për të vështruar. Ajo që unë e di, është nga faktori ndërkombëtar që kemi qarje, është një qarje ekziston Bashkimi Evropian dhe diplomatë të karrierës dhe demokratët në kongres që mbështetën qeverinë e Kosovës, dhe kemi ambasadorin Gredel dhe një pjesë e konsiderueshme e faktorit politik në Kosovë që kundërshton zotin Kurti. Çka unë mendoj në thelb, është se qeveria për dy arsye. E para është sepse faktorin ndërkombëtar, zoti Gredel dhe Thaçi Vučić, kanë premisa ose kontura kryesore të një marrëveshje. Dhe Kurti brenda në Shqipëri nuk mund të ishte pengesë, ishte thjesht pengesë, ai do duhej hiqur në mënyrë që të realizohet një marrëveshje. Dhe për këtë arsye, u pajtoi me kërcusin e LDK-s, ky koalicionin me Abdullahutin ishte i zgjuar në mënyrë që Kosova të jetë në gjendje të ofrojë diçka gjatë dialogut, dhe ajo çka është diçka është një projekt për që ka implikime teritoriale. Unë jam fuqishmërisht i bindur, po ashtu siç është edhe konsensusi në mediat më famoz ndërkombëtare, projekti kryesor me cilin Kosova do të ballafaqohet është një projekt i marrëveshje që ka implikime teritoriale. Unë në parim e kundërshtoj çfarë do marrëveshje që ka të bëjë me lëvizjet e territorëve, unë mbështes marrëveshje vetëm që kanë të bëjë me të drejtas, sepse në Ballkan kur ka implikime teritoriale, lëvizje teritoriale, ato shkaktojnë probleme tjera. Dhe Kosova dhe Ballkani perëndimor nuk është në qendër edhe një herë të rikthehet vitit 90. Zoti Muja, kur mendoni se do të votohet qeveria e re dhe nëse do të votohet, kjo qeveri do të mund të realizojë marrëveshjen Kosovë-Serbi? Pra të marrëveshje që ne po flasim në këto momente? Që ka një du të shumën tash procedura, të nuk e besoj që do të, mendoj që gjatë javës që po vjen, do të ketë përpjekje që të votohet një qeveria tillë, gjithsesi unë mendoj që edhe nga qeveria në detyrë do të ketë përpjekje që kjo të dërgohet tek gjykata kushtetuese dhe pastaj të sqarohet liçmëria e këtij veprimi. Mirë, po unë nuk e besoj që do të ketë një marrëveshje. Unë fuqishmërisht besoj që nuk do të ketë një marrëveshje, për arsye sepse marrëveshjet të cilat nuk kanë dakordim transatlantik, marrëveshjet që nuk kanë konsenzus të brendshëm në Kosovë, nuk mund të arrihen. Ato mbasi edhe mund të arrihen në letër, mirë, po nuk implementohen në Kosovë dhe këtë e kam pa duke qenë një dekadë të tërë afër e involvuar procesin e dialogimit të statusit të Kosovës dhe një 10 vitet e fundit duke e vështruar ato nga jashtë. Nuk do të ketë një marrëveshje pa Albin Kurtin, do të sepse është një nga aktorët kryesor në Kosovë. Më herët kishte një fuqi më të vogël, nuk arriheshin marrëveshjet apo nuk zbatoheshin pa të. Sot është shumë vështirë sepse fuqia e tij politike është pothuajse është dyfishuar. Dhe është shumë e rëndësishme këtë herë, sa mendova se ose qeverisja e kaluar ishte presidenti ishte nga PDK-ja, kryeparlamentari ishte nga LDK-ja dhe kryeministri ka vendosur, do mendova që ne kishim një shans ideal për të ndërtuar një konsenzus politik në Kosovë. Mirë po ja që zoti Kurtiu spostua dhe çështja ishte që më bën kurioz të kuptoj për çfarë arsye, sepse çka u po shoh që zoti Kurti është duke kundërshtuar dhe cilën unë inkurajoj të kundërshtoj është projekti për të ardhur në Kosovë. Dhe ajo duhet nuk duhet të jetë pjesë e agjendës. Unë mendoj jo vetëm në Kosovë, mirë po gjithandej në Shqipëri duhet të ketë një rritje të vetëdijes mbi rrezikshmërinë e këtij projekti. Sa i përket qeverisë së re, se gjithë debatet dhe gjithë vëmendjes se çfarë do ndodhë tani që qeveria Kurti u rrëzua, ju besoni se do të kemi një qeveri të qëndrueshme në Kosovë? Jo, nuk besoj. Jo, nuk besoj. Nuk besoj sepse jo në dy arsye. Para ishte vullneti i në zgjedhjet e 6 tetorit dhe e dyta ishin ndryshimet që kanë ndodhur pas 6 tetorit. Ajo që unë mund të them fuqishmërisht me shumë bindje është që pas 6 tetorit ka pas një rirështim të votuesit edhe një ristrukturim të peshës
të forca politike. Aktualisht spekt politik në Kosovë është ndarë në dysh, në njërën anë është vetëvendosje dhe Albin Kurti dhe në anë tjetër janë gjitha partitë politike. Që do thotë është shoqëria jonë është ndarë në dysh dhe kur e them në ndarë në dysh e kam fjalën edhe në përqindje të përkrahjes politike mbrenda votuesit kosovar. Në anën tjetër ajo që ishte interesant është dy figura që u votuan më së tepërmi ishte Albin Kurti dhe Vjosa Osmani. Ishin më të votuarat në zgjedhjet e 6 tetorit, qytetërisht të dytë nuk janë në proces. Për këtë arsye, marrveshje, unë nuk e dyshoj që mund të ketë edhe përpjekje që të prehen. Unë nuk e dyshoj që kjo qeveri që mund të krijohet mbase edhe mund të dakordohet diçka. Mirëpo unë dyshoj që ka potencë dhe unë besoj që nuk do të ketë potencë implementuese në terren. Për këtë arsye, kjo është recept për krijimin e probleme shtesë. Dhe ato unë i kuptuar është një film që po kësa në skenën politikë të Kosovë, në gjashmë ishte në vitin 2013, mu evokon kujtimet e njëjta të faktorve, edhe vitin 2013, dhe atërë kështë shumë pak, vëdu si kësëtëvar ishte shumë pak i rështuar nga Albin Kurti dhe Vjosa Osmani, dhe me gjithat ajo marveshe nuk u arrit, apo nuk u implementua, me gjithse ishte në shkruar. Dhe tash, unë jam fuqimisht i bindur me gjithse, Zoti Grenell është i apasionuar pas arritjes e një marveshe me Shveci, unë jam shumë i bindur që për shkakt kundërshtim të brendshëm dhe për shkakt të mos pajtimit të bashkimit të Europian, nuk do të ketë mundësi që të realizohet projekti apo ndonjë marveshe që ka implikime territoriale në Kosovë. E qartë, po nëse nuk kemi një qeveri ose më saktë, qeveria re nuk do të ketë qëndrueshmëri, nuk do të përfundojë mandatin. Çfarë ndodh në Kosovë? Kosova shkon në zgjedhje të parakoshme? Me kushtin që gjykata kushtetuese mund të përligj një veprim të tillë, që unë e dyshoj. Unë mund të them që duke i vështruar që 20 vite gjithë rrjedhën e formimit të qeverisë, mund të them që është hera e parë që është duke implementuar. Në rast se ka sukses një veprim i tillë, do ishte një standard të dyfish në politikën kosovare. Pas një dyshim, kjo është e para. Por në rast se ajo përligjet përmes një autorizimi ose një interpretimi gjykatës kushtetuese, ajo që ajo unë fuqimisht besoj, është që kjo qeveri mund të shpej maksimumin për një vit, për dy arsye. Arsyeja e parë është për shkak të se nuk kanë përkraje, kanë vota shumë në parlament, është e vërtet, mirë po nuk kanë përkraje në trupin votues. Dhe dyta është zgjedhja e presidentit. Në shkurt të vitit 2021, Kosova duhet të përgatitet për zgjedhjen e presidentit të ri. Çka unë fuqimisht besoj është që në momentin kur qartësohet pozita e presidentit, edhe kjo qeveri do të përzohet përmes një mosioni posbesimi. Zoti Muja, teksa vëmendja duke se është fokusuar tek zhvillimet politike në Kosovë, çfarë po ndodh me pandeminë e COVID-19 apo e merr le të themi vëmendjen e duhur për të menaxhuar siç duhet? Jo, faktikisht jo, dhe ky është një farë, mund jetë këtë vitin e muajin e fundit kam pas edhe një frustrim për arsye sepse jam duke i përcjell zhvillime ndërkombëtare dhe po i shoh implikimet që kanë si në sistemin shëndetësor, ashtu në jetrat e njerëzve. Dhe unë gjithmonë kam pas bindjen, ashtu siç peshon në Evropë, që në kohë krizash ka edhe anpushim politik. Edhe gjitha forcat politike përbashkohen për ta luftuar COVID-19. Kosova ishte një përjashtim i çuditshëm, dhe nuk kjo nuk ndodhi. Ajo që ka mund të theksoj është që Kosova po e menaxhon të jashtëzakonisht mirë COVID-19 deri me datën 22 mars, pas mocionit, atëherë kemi filluar të regjistrojmë më shumë raste. Tash në bazë të dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë, në Ballkanin Perëndimor është Shqipëria është duke e menaxhuar më së miri deri më tani, pasuar nga Kosova. Në Kosovë kemi pak raste. Ajo është menaxhuar deri relativisht mirë, që është të vërteta, mirë po çka unë mendoj është që shoqëria jo nuk është përgatitur për dy kriza që mund të pasojnë. Kriza e parë është kriza ekonomike, implikimi i humbjeve të vendeve të punës, që mund të shkosohë, mund të shkojë deri 120.000 vende pune, kurse kjo pastaj pasohet nga një krizë financiare, apo kriza e solvencës, për shkak se njerëz të humbin fuqinë derse, pastaj kjo shpinte një krizë tjetër financiare. Dhe unë mendoj që edhe në bazë të dhënave të Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kosova do të ketë një kontraktim ekonomik, edhe gjithë ajo shpresa jonë do të që të kemi një rikthim apo një rivitalizim të ekonomisë kosovare këtë vit
potencialisht edhe në vitin pasus, do të nuk mund të realizohet. Për këtë arsye, ky është fokusi jonë primar, normalisht në shoqërinë perëndimore, ky do është edhe përqendrimi primar. Mirë po Kosovë nuk ndodhe, kjo një farë mënyrë u kesh përdorë që të ketë, që të bëhet një farë grabitje për shtetit, dhe kjo nuk do të shkojë gjithsesi pa pasoja në konsciencën afatgjate të kosovarëve të Kosovës, të shqiptarëve të Kosovës. Zoti Muja, unë të falenderoj për bisedën dhe për opinionet që ndatë me në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Të falenderoj. Ishte kënaqësi, faleminderit Fabior. Mirë, shikues të ABC News, në vijim do të shkëputemi në një hapësirë të shkurtër publicitar, i kthehemi bashkë në studion e lajmeve edicionin e radhës.